E harroi Ilirin kaq shpejt? Habit Gilberta, nxjerr foton dhe shkruan, ja dashuria e jetës time. Ish konkurrentja e përputhën plus 40 Gilberta, pak javë më parë zbuloi se lidhja e saj me Ilirin ka përfunduar. Gjatë një lidhje të drejtë për drejtë në Instagram, Gilberta zbuloi se shkaku i ndarjes ishte largësia. Ajo shpreh se për momentin ka vendosur ta shijojë këtë sezon veror. Gilberta ka zbuluar dhe një detaj mjaft të rëndësishëm të jetës së saj. Ajo ka treguar se ka një dashuri të madhe për librat. Dashuria ime derisa vdekja të na ndaj, janë librat, shkruan Gilberta, duke treguar kështu një nga pasionet e saj më të mëdha, që është leximi.